Qa bëhet, si ja kalu të çuna? Tash do jap do settingsa për AWM Generalin Lenit Zero, çuna, shive tak, headshot të tau, të tall karin, me settingsa të Luisi të dak. Settingsa Brazilit që në Luisi. Generalin Zero, e shifni vetë mrapa, pap, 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 tana headshot e rëp. Kush përdor AWM o çuna me Generalin Zero, veç headshot ta kapni. Tash jemi këtu me këta settingsat braziliane që ka Luisi, tak vend silenca i botin o çuna, ulesh poshtë pak, max distance, hit chance-in, full krejt o dajo, ma me tall karna, kupto, shkon te autofire, tak, e let zero, edhe këtu bajsim PC o çuna, she çfarë opsionit ka o gji. PC player, oh my God, wow, im loj o çuna, tallim pak karin, edhe tak veç keme ecë o çuna, pap gju vetër. S'keni nevojë, ku të ti fije kështu, i qim motrën, o daj i qirëp njerit, s'ke nevojë heqërëp mulo, asi sen, veç gjunë u bëra zerë, pa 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 pa, gju vet, as gjunë hiq shti, veç gju vetër, tall karin këtu, pa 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 pa, e shnetet mira, ku është do çuna, linkun në bio.